Komuniteti musliman shqiptar ka tashmë një drejtues të ri. Bojar Spahiu mori 59 votat e antarëve të Këshillit të Përgjithshëm të komunitetit. Do të zbatoj me përpikmëri statutin dhe rregulloj në komunitetin musliman. Allahu më ndihmoft, betohem. Betohem. Spahiu, që deri më sot ishte nën kryetari i KMSH-s, u zgjodh në garën ku përballet me mufti e Tiranës Ylli Gura, i cili mori 26 vota, dhe ai lush një zgrëmës bliku, që mori vetëm 2 vota. Paranisjes së votimit nga garu të rrohiqet e mufti i Kuksit, Islam Hoxha, ndërsa një ditë më parë deklaroi të rrëhiqen edhe Skënder Bruçaj, që drejtoi për 5 vitet e fundit komunitetin musliman shqiptar. Pas marrjes së detyrës, Bojar Spahiu theksoi se do të ruaj vlerat më të larta të komunitetit musliman dhe shoqërisë, bashkëtesën fetare, dhe do të luftoj kundër ekstremizmit të dhunshëm. Komuniteti musliman i Shqipërisë do të vazhdoj të jetë kontribues i paqes, harmonisë dhe dialogut në vend. Komuniteti musliman i Shqipërisë do të jetë në pararoj të luftës kundër çdo lloj ekstremizmi dhe natyrës së saj. Ne si musliman në Shqipëri jemi përgjegjës për para Zotit, për përhapjen e paqes dhe dashurisë, jo vetëm mes besimtarëve musliman, besimtarëve tan, por për përçimin e paqes dhe dashurisë ndërnjerëzore. Por zgjedhjet u kontestuan nga një prej kandidatëve, mufti i Tiranës Ylli Gura, i cili foli për mungesë transparence, imponim nga organizata okulte dhe presione nga jashtë. Sot jemi përpara një fakti të një kapje të institucionit. Kryetari, titullari i komunitetit musliman të Shqipërisë nuk mund të zgjidhet nga organizma okult, gjylenistët, apo kemalistët, apo dikush tjetër gjetk, sigurisht që nuk janë pandikime në këtë rrjedhën ngjarjesh dhe në tilla katapultimesh të krerëve të komunitetit musliman të këtij vendi. Zgjedhjet për krijimin e ri të komunitetit musliman shqiptar u vazhduan nga përfaqësues të ambasadës amerikane në Tiranë, të OSBE-s dhe komunitetit shtetëror të kulteve.